رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Falënderimet, lavdërimet, adhurimet, hamdi qoftë vetëm për Allahun Azza wa Jall. Lësa salavatet, selamet e përzemër dhe i dërgojmë shëmbëtyrës tonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam, familjes së ti, shokve të ti dhe të gjitha tyre të cilet e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Allah na bën për tyre, amin. Vlezër dhe dashur musliman, tema të cilën do të përkujtoj fillimisht veten time, pastaj inshallah do të përkujtoj edhe juve, ka të bëjë me një temë shumë të rëndësishme. Nëse ne sinqerisht ja vëmë veshin, nëse ne sinqerisht dëshirojmë të përmirësojmë veten, të përmirësojmë familjen, nëse ne realisht dëshirojmë që të na mbulojnë mirësitë e Allahut në këtë jetë, po ashtu të jemi të suksesshëm edhe në jetën e botës tjetër. Mu kjo temë është shumë e rëndësishme dhe kjo temë, nëse ne vërtet e kapim, do të na siguroj të gjitha ata që i përmenda. Ajo, vëllezër, është jetë përshkrimi Muhammedit a.s. dhe ndjekja e shembullit të tij. Pra realisht, o vëllezër, nëse dëshirojmë sukses në jetë, nëse realisht dëshirojmë mirësi në këtë jetë, nëse dëshirojmë lumturi, nëse dëshirojmë familje të mirë, nëse dëshirojmë shpëtim në botën tjetër, nëse dëshirojmë kënaqësinë e Allahut, ajo nuk është askund tjetër më mirë se sa në ndjekjen e pejgamberit alayhis salam. Nuk është kërkund më mirë e vizatuar se sa në pasimin e sunetit të Resulullahit dhe marja shembul të dërguarin ton në jetën ton. E unë, inshallah, disa gjumaja me radhë do të spjegoj jetë për shkrimin ose historin e Muhammedit a.s. dhe do të kapim çështje të rëndësishme nga jeta e ti me të vetmin qëllim që t'i bëjmë praktik të jetës tonë, sepse ai e bëri këtë praktik, fitoi edhe dynjan edhe ahiretin. Po edhe nëse ne e bëjmë praktik sunetin e ti dhe e marim model të organizimit të jetës tonë, Resulullahin ka garantuar Allahu i madh se edhe ne dhe që shofim khajrin, mirësin edhe dynjas edhe ahiret. Pra, Allahu Gjelleshanuhu i dhuroi Muhammedit a.s. dhe zër mirësi. Sa që e bëri Muhammedin a.s. njeriun më të vequar, njeriun më të daluar gjatë të gjitha kohërave. Që prej njeriut të parë, Ademit a.s. dhe deri tek njeriu i fundit që do të jetojë kur do të ndodhë kiameti, nuk ka parë dhe nuk do të shehë toka njeri më të mirë, njeri më të kompletuar, njeri më të suksesshëm, njeri vërtet më i mirë i të gjitha kohërave se Muhammedi alayhis salam. Për atë, unë, inshallah, në vazhdim, do të sjell shembuj të historisë e jetës së ti, shembuj të sjelljes së ti, shembuj të moralit të Muhammedit a.s. me të vetmin qëllim që ne të shohim se si është sjellur ai dhe të marim model që edhe ne të veprojmë ashtu si që veproj ai. E nëse ne e arim këtë çështje në jetën tonë, që ne model të jetës tonë ta kemi Muhammedin a.s. padyshim që do t'i arim sukseset të gjithë të cilat ai i ka arritur me lejen e Allahut. Dhe se Muhammedi a.s. është njeriu më i mirë i të gjitha kohërave, dhe se është njeriu më i suksesshëm,
Dhe se është njeriu më i përparuar, më i zhvilluar, më i dashur, që ka arritur majat dhe cepet në të gjitha fushat e jetës tonë, dhe se ai e ka arritur këtë gradë, dhe na urdhron neve Allahu që ne ta ndjekim atë, dhe ai Allahu premton me fjalën e tij mbi 7 kaqije, o njerëz, nëse ju e pasoni këtë njeri më të dashur të unë, nëse ju e pasoni këtë njeri i cili ka arritur majat dhe cepet më të larta në çdo sferë, dhe nëse ju pasoni këtë njeri me lejen e Zotit, edhe ju do të arrini ashtu siç arriti ai. Dhe atë Allahu na urdhron mbi 7 kaqije që ne model, shembull të jetës tonë ta kemi Muhammedin alayhi salam. Pra të lexojmë historinë e tij, të lexojmë jetë përshkrimin e tij, e atëherë ne do të mësojmë nga historia e tij dhe do ta marrim shembull të jetës sonë që ne të përparojmë dhe të zhvillohemi. Ndërsa për këtë çështje, pra për të marrur shembull Muhammedin alayhis salam, edhe sa ai është i vetmi njeri më i miri që duhet të marr shembull, këtë nuk e them unë, nuk e thon njerëzit, po e thot krijuesi i gjithësisë, Allahu i madh. E më pastaj gjatë ligjeratës ne do të bindemi se vërtet është ashtu dhe se ne duhet pasuar dhe ndjekur shembullin e tij. Allahu i lartëmadhërisëm në surën 33 ajeti 21 thot kështu: Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ka përdor fjalën laqad. Thot gjithsesi, sigurisht që te Muhammedi alayhi salam e keni shembullin më të mirë për jetën tuaj. Pra nuk e themi ne, e thot Allahu, krijuesi i gjithë njerëzimit, krijuesi i gjithë gjithësisë. Ai na e vërteton këtë dhe thot që sigurisht shembullin më të mirë, pra në çdo sferë të jetës tonë, dhe me këtë nënkuptohet se njeriu më i miri të gjitha kohërave që duhet të ndjekur për të patur sukses është Muhammedi alayhi salam. Limen kane yarjullah wal yawmil akhir. E nëse ju vërtet e mendoni, e pritni takimin me Allahun xhelleshanuhu wal yawmil akhir, dhe ditën e fundit, ditën e llogaris, pra nëse ju me fjalë tjera dëshironi perspektiv në jetën e kësaj bote, nëse ju dëshironi sukses në jetën e botës tjetër, atëherë pasonja dhe merrnja shembull Muhammedin alayhi salam. Lexoni se si është sjellur Muhammedi alayhi salam dhe silluni dhe veproni edhe ju ashtu. Wa dhikru Allahe kethira, po ashtu përmendja Allahun shumë. Po ashtu vlezër dashur, në një ajet tjetër kuranor, Allahu xhelleshanuhu mbi 7 kaqije na e vërteton se shembulli më i mirë është Muhammedi alayhis salam i të gjitha kohërave, dhe se ai i cili pason në jetën e tij shembullin e Muhammedit alayhis salam, ai e ka të garantuar nga Allahu i lartëmadhërisëm suksesin, perspektivën, lumturinë e mirësinë. Këtë e vërteton Allahu i madh në ajetin kuranor ku thot: Men yuti ir-rasul faqad ata Allah. Shifni se çfarë kushtzimi bën Allahu. Thot: Kush e respekton, kush e pason, kush e ndjek dhe e merr model shembull të jetës së tij Muhammedin alayhi salam, faqad. Allahu thot: Sigurisht, sigurisht
ai e ka respektuar dhe ka dëgjuar Allahun, krijuesin e gjithësisë. Pra, nëse vëllezër dëshirojmë të pasojmë Allahun, nëse dëshirojmë të ecim në rrugën e jetës tonë me sukses, atëherë ajo varet se sa ne do të jemi konform dhe në përputhshmëri me pasimin e rrugës Muhammedit alayhis salam. Po ashtu vëllezër të dashur, Allahu në një ajet tjetër kuranor na fton, na thirr, na nxit që ne shembull të jetës tonë ta marrim Muhammedin alayhis salam, se është njeriu më i suksesshëm, njeriu më i dalluar i të gjitha kohrave deri në ditën e kiametit. Ai Allahu na thot kështu: Kull, in kuntum të hibbun Allahe, fët të biuni. Thot, thua ju njerëzve, nëse vërtet ju e doni Allahun. Cili prej nesh, qëtash, nuk thot që unë e dua Allahun. Të gjithë themi, dhe për atë kemi ardhë në gjami, për atë falemi, për atë respektojmë prinderi, për atë edukojmë fëmijët, për atë agjerojmë, për atë japim zekat. Përse i bëjmë të gjitha këto, o vëllezër? Përse ndalojmë nga rruga e keqe? Përse ndalojmë nga veprimet e këqija? Përse veprojmë veprimet të mira? Përse bëjmë sjellje të mira? Vetëm pse e duam Allahun. Mirë po, dashuria ndaj Allahut, ajo që të jetë e kompletuar, ai Allahu në ka kushtëzuar edhe me diçka tjetër. Pra në këtë ajet, Allahu kushtëzon dhe thot kështu: nëse vërtet ju e doni Allahun shumë, fattabi'uni, më ndiqni dhe më pasoni mua, lexoni jetë përshkrimin tim, më merrni shembull mua, dhe me shembullin tim jetoni në familje, silleni me të tjerët, krijoni shtetet, rregulloni financat, rregulloni ekonominë, sigurinë, arsimin, dhe rregulloni gjithçka duke më marrë mua shembull. Pra, nëse vërtet e duam Allahun, dashuria ndaj Allahut matet me pasimin ton ndaj Muhammedit a.s. Vërteton dashurin ndaj Allahut ajo që ne e ndjekim sunnetin e Resulullahit. Aq sa ne e ndjekim sunnetin e ti, aq ne e duam Allahun e lartë madhërishëm. E nëse ne, o vëllezër, pasojmë sunnetin e Resulullahit, e marim shembul atë në jetën tonë, në çdo sferë të jetës tonë, ajo është argument që ne e duam Allahun. E nëse ne i bashkojmë këto dy sende, pra pasimin e Resulullahit me dashurin e Allahut, pra i bëjmë ibadetet, kjo shumë më rëndësishme. Kjo pikë kush e kapën me zemër, kjo shumë më rëndësishme. Pra ti bëjmë ibadetet me qëllim të dashurisë Allahut. Fali namazin, agjëroj Ramazanin, respektoj prindrit, edukoj fëmijët, sile mirë me gruan, vetëm për hir të Allahut dhe për të arrit dashurinë e ti. Ndaloj nga të këqija, nga prostitucioni, nga alkoli, nga lojrat e fatit, ndaloj nga vjedhja, nga mashtrimi, nga nënçmimi, nga sharja, edhe të gjitha këto ndalesa, i bëj vetëm për hir të dashurisë Allah. Edhe pas kësaj, model në jetën time, marë Resulullahun e Allahut, marë model dhe shembul Muhammedin a.s. Shifni se qëpar do të pasoj në jetën ton, o vëllezër. Gjdo munges që ne e kemi, gjdo e keqe që na kapluar,
Çdo e mirë që na është ndaluar, është për këtë arsye se ne nuk ndjekim këtë shembull, nuk ndjekim këtë porosi të Allahut. Pra, nuk i bëjmë çështjet për hir të Allahut dhe për të arritur dashurinë e tij. Dhe ne jetë marim shembuj tjerë e jo pejgamberin alayhis salam. Për atë i kemi këto krizat të ndryshme. E nëse ne ndrojmë këtë model dhe nuk mund të përparojmë pa mos e ndruar këtë model. Dhe nëse ndrojmë ne këtë model e pasojmë këtë porosi të Allahut, çfarë thot Allahu i madh? Dëgjoni o vëllezër, thot Yuhibbukumullah, Allahu do t'ju doj juve. Për nëse na don Allahu o vëllezër të dashur, a kemi nevojë dikush tjetër të na doja? Për nëse na përkrah Allahu në jetën tonë, a na duhet dikush tjetër në përkraha? E nëse kemi Allahu në anën tonë, nëse ne e kemi Allahu ndimësin tonë, val, a do të kemi nevojë ndimën e tjetër kuja? Hiç nuk na duhet. Ne vetëm të pasojmë këtë model, Allahu do t'i qoj të gjithë të na shërbej neve, o vëllezër, edhe të gjithë të jenë për hizmetin dhe nën hizmetin tonë. Pra do t'a fitojmë dashurin e Allahut me këtë model. Jo vetëm kaq, thot Allahu, yaghfir lakum dhunubakum, Allahu po ashtu me pasimin e sunetit të Resulullahit dhe kryerja e urdhresave dhe ndalimin nga ndalesa, për hir të Allahut dhe për hir të dashurisë së tij, Allahu do të na i fal edhe mëkatet. Wallahu gafurur rahim, e Allahu gjithsesi sigurisht është gafur, është falës, është rahim, pra është mëshirues. Po ashtu o vëllezër të dashur, Allahu i madh, duke na treguar rëndësin që e ka pasimi, marja, shembul, resulin e Allah, dhe se ai na garanton, o vëllezër, kjo është argument për mu dhe për ju, ai na garanton, shifni, ai na garanton Allah, që nëse ne për shembul marim historinë e Muhammedin a.s., ai na premton dhe garanton sukses në çdo sferë të jetës tonë. Dhe ne këtë kemi parë edhe në praktikën e jetës tonë. Këtë garancë Allahu na përkujton me këtë edhe në këtë ajet kuranor. Thotë kështu: Wa rahmeti wasi'at kulle shay'in. Thot, dhe mëshira ime ka plon çdo krijesë. Pra, çdo krijesë funksionon, vepron në jetë vetëm me mëshirën e Allahut. Ham, pim, flejm, kemi familje, kemi pasuri, marim oksigjenin, të gjitha këto janë vetëm nga rahmeti i Allahut për ne. Fese e ktubuha lilladhine jetë të kun, dhe unë rahmetin tim do t'ja jap, apo rahmetin tim do t'a shtoj mbi ata të cilët jetë të kun kanë frikë respekt Allahun dhe marin shembul në jetën e tyre Muhammedin a.s. Shifni, Allahu do të shtoj rahmetin e ti. Shifni lidhin, o vlezër, edhe njëherë, gjithë shka funksionon me rahmetin e ti. Ne knaqemi, jetojmë, na vinë sukseset vetëm me rahmetin e Allah. E Allah në thotë, o njerës, nëse dëshironi që rahmeti imbi ju të shtohet, ju pasoni dhe merni shembull Muhammedin a.s. dhe respektoni urdrat e ti dhe ndaloni nga ndalesat e Allah. Wa yu'tun az-zakat walladhina hum bi ayatina yu'minun, do ta shtoj rahmetin tim
do t'u ashtoj mirësit e mija, nëse ju jepni zekatin, dhe nëse vazhdoni të besoni dhe të ndiqni argumentet dhe porosit e Allahu. Alladhina yattabi'una ar-rasul an-nabi al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-tawrati wal-injil. Shift tash në mënyrë direkte, vulus o vëllezër. Vulus shumë është e rëndësishme. Të dalim që sot nga xhamia dhe të na jetë regjistruar në shpirt, të na jetë regjistruar në zemër dhe në tru, që ne nëse dëshirojmë sukses, është në pasimin e Resulullahit. Këtim të mësojmë sot. E në mënirë direkte, Allahu në porosit. Dhe në thot. Dhe ata të cilët, shifni, kujdes, dhe ata të cilët, e pasojnë Resulin ton Muhammedin a.s. i cili ishte analfabet dhe nuk dinte të shkruaj e të lexoj. Dhe më njëherë vjen pyetja prej jush, s'ka di shkrim lexim Muhammed a.s.? S'ka di shkrim lexim. E përse fjala e parë ish lexo mëso studio, fjala e parë e Kur'anit, ikra. Pra lexo mëso studio në emër të Zotit. E fjala e parë, porosia e parë nga qielli është lexo. Ndërsa bartë si ati mesajin nuk din shkrim lezim. Për këte, a nuk vlejti kjo u ki urdhër kur anon? Jo nuk vlejmë për këte. Pse? Se nëse aj din të shkrim lezim, do të akuzonin se aj e shkruan Kur'anin. Po Allahu tha që unë nuk do të lejoj ti të mëso shkrimin dhe lezimin, që të jetë ma lehtë për njerëzit të të besojnë se ti nuk e shkruan dhe nuk është Kurani nga ti, po Kurani është nga qielli. Pra fjale që i thua ty, janë tepër të argumentuara dhe është e qartë se nuk mund t'i thot ato fjale një njeri analfabet. Kjo që e vërteton profetësin e Muhammedit a.s. Vazhdojnë Allah dhe thot, pasoni atë Muhammedin a.s. të cilin janë të urdhëruar, shifni, urdhër, të cilin janë të urdhëruar, të pasojnë dhe të ndjekin, dhe të marin si shembul në jetën e tyre, mbar njerëzimi, edhe muslimanët, edhe të krishterët, edhe të jehudët. Bile thot Zotin, të krishterët, e kanë në Biblën e tyre të regjistruar që janë të urdhëruar të pasojnë Muhammedin a.s. Ju do të thoni që kjo Biblia e soqme është e falsifikuar, po këtë e dim të gjithë. Por edhe në këtë të falsifikuarën, përsëri, Allahu e ka ruajt këtë pjesë e cila i urdhron krishterët të pasojnë Muhammedin a.s. Po ashtu, ju do të thoni që Teurati, dhjata e vjetër Teurati dhe Zeburi, po ashtu është i falsifikuar. Po edhe në këtë të falsifikuarin që kanë sot krishterët dhe jahudit në dorët e tyre, edhe në këtë të falsifikuarin, Allahu e ka ruajtur atë pjesë ku Zoti i urdhron ata që të pasojnë Muhammedin a.s. A kush është interesuar? Shkojmë pastaj në zyrë, unë ua jap me numra dhe me kaptina në Biblën e soqme, edhe në dhjatën e vjetër, edhe në dhjatën e re, kush ka interes, me numra do t'ja jap se ku aty porositet të libri i krishterëve dhe jahudive pasimi i Muhammedit alayhi salatu wassalam, se ai është njeriu më i kompletuar i të gjitha kohërave. Ne vazhdon Allahu thot: Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. O njerëz, pasoni Muhammedin alayhi salam,
Sëse ai gjithnjë ju urdhëron në të mirë, ju ndalon nga e keqja. Wa yahillu lahumut tayyibatu wa yuharrimu alayhimul khaba'ith. Sepse ai Muhammed alayhis salam ju urdhëron juve të mirën dhe ju ndalon nga e keqja. Pra gjith urdhrat dhe jeta e ti është stërmbushur me mirësi. Dhe gjith jeta e ti është stërmbushur me mësim për të larguar nga e keqja. Wa yad'a anhum israhum, u thot të krishterve dhe jahudive. Ndjekja Muhammedin a.s. se nëse ju pasoni dhe ndiqni atë, aj Allahu në përmes Muhammedit a.s. shifni, në përmes Muhammedit a.s. do t'ju qliron juve nga barët e rënda, sepse Allahu i obligoj jehudët me më shumë që ata mundeshin të bajnë. Pse? Se ata e mohonin Allahun. E Allahu ju thot, nëse ju e pasoni Muhammedin a.s. juve do t'ju qliroj unë nga ajo që ju kisha ndaluar dhe ua kisha bërë vështirë. Pra pasimi Muhammedit a.s. o vlezër, nuk mban me vështirësi, pa ajo është vetëm lehtësim për jetën tonë. Wal aglal, po ashtu, unë me pasimin e Muhammedit a.s. do t'ju lehtësoj juve çdo pengesë dhe çdo ngushtësi të cilin unë juve u ndalova. Elleti kanet alejhim, për të cilën ata e kishin të urdhruar nga Allahu. Felledhine amenu bihi wa azzeru bulus. Edhe përfundojmë edhe këtë dhe përfundojmë. Bulus shifni se nëse ne u vlezër e marim shembul Resulullahin. Shifni se shfar të Allahu. Dhe ata të cilën e besojnë Muhammedin alayhis salam, wa azzeruhu, e nderojnë Muhammedin alayhis salam, wa nasaruhu, e ndihmojnë Muhammedin alayhis salam, wa tëbëu nura alladhi unzile ma'ahu, dhe e pasojnë Kur'anin dritën të cilën erdhi Muhammedi alayhis salam me të, ulaike humul muflihun, mu këto thot do t'jenë fitues edhe në dynja, edhe në ahiret. Lusim Allahun e madh të në bëjnë neve fëmijët tanë dhe mbarë muslimanët nga ata të cilët pasojnë dhe marim për shembull Muhammedin a.s. Amin. Ndërsa edhe gjumaja tjera në vazhdim, do të vazhdojmë me spjegimin e jetë përshkrimit historisë Muhammedit a.s. Do të marim shembul nga jeta e ti, me të vetëmin qëllim që tjenë shembul për ne, dhe të ndryshojmë qështjen tonë në më të mirë. Allahin e mundsoft. Amin. Vahre dhe huanën. Elhamdulillahi. Rabbil alamin.